Bie kërgesa për lëndën ndryshore, sipas tregtarëve të shumicës, dy janë arsyet: pandemia dhe të ardhurat e pakta. Një gjë e tillë na është bërë me dije nga tregtari i shumicës së drurve të Ciarit, Basfe Sherro. Primi të drurë çmimi vazhdon 35. Nëse arrin të marrësh diçka më shumë 5-6 metra, neve vazhdon në çmimi më pak. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse kushtet e vështira që ka qyteti ton, populli jon që na rrethon që marrin, furnizojnë ne drurë këtu te neve. E para është pandemia dhe e dyta është papunësia. Duke shënë se nga... jemi nga një stin, e cila variëm nga dimri, këtemi në një sezon veror. Ka. Si është fushja vlerëse? Fushja vlerëse tani për tani ka 2 javë, 3 javë që ka rënë, se kaloj sezoni dimrit dhe marrin me vështirësi, marrin me pensione, marrin me kempet, marrin me asistencat edhe ato pak rroga që janë, që kryeministri thotë që unë do t'i rrit, edhe bravo i qoftë, nëse do t'arrij këtë punë, që t'i rriti këto rrogat e ulta, do kemi më shumë trek, më shumë punë. Edhe sot shohim një fluks shumë të ulët të blerjes së druve. Arsyet thashë është pandemia dhe papunësia. Këto janë arsyet kryesore që tregu është i vaket. Këtu shitet edhe me thes për të kaluar 5 ditë. Shitet me 1/2 metra, shitet me 1 metra. Kurse nga fundi i majit, fillimi i qershorit, këtu njerëzit mendojnë të marrin, t'i përballojnë stinën së dimrit. Pra nëse do të bënim një krahasim, një vit më parë, do të themi se kemi një ulje. Kemi një ulje. Nuk ka bërë vakiqet që se unë me thes, këtu vim me thes, një thes. Pjesa më e madhe në qytetin e Pogradecit, por edhe në fshatrat rreth tij, kanë zgjedhur ngroje me druz zjarri. Një pjesë tjetër kanë zgjedhur ngroje alternative me ngroje elektrike dhe një pjesë e vogël me pelet.